piskam tokën kalëkundun, kërkon shqipja djem të humbun. Nana thre djalis përgjigjet, zemra nanës flak po digjet. Kur nën lokja i bzant birit, shkre profeja në kup qilit, rete zeza nisin tërbohen, breshen lotësh mbi dhel shohen. Thirja nanës trënqeth mishin, du masaj thell djek shpirtin, thirja nanës fut njallë dhe, biri nanës folmër ku je. O shqiptar që ashtu vuhet në emër të Zotit, pa të bëj një lutje nëse ndodhesh në të kun gjallë, thuja nanës birë, thuja veç një fjalë, fol me nanën pash të madhin Zot, mos e lën bytun lotë. Se shkoj moti veç me vaj, krye lotin sytë saj, ditë e natë me ndjan ty, loti mallit pik gjakun sy. I bjen gurit e ban copa, i bjen votrët qahet toka, në qovë gjallë mure birë. Dë gjo ma thire, mos ja këthen në loke shpine, këthe birë kryt për më mëdhejot, fol me nanën, fol mure burë dhejt.